Bënte dy punë që të mbante dhe burrin dembel, por ai e la se u shëndosh shumë. Ajo dobësohet, bëhet një yll dhe më pas ja çfarë ndodh. 28 vjeçarja Lean Kamp kishte marrë shumë peshë pasi bënte dy punë për të mbajtur edhe burrin e saj dembel. Ajo nuk kishte kohë të gatuante dhe shumicën e kohës hante ushqim jo të shëndetshëm. Kurse ishte vetëm 21 vjeç, ajo u martua dhe pas 7 viteve martesë jo të lumtur, burri kërkoi të ndaheshin sepse i tha se ishte shëndoshur shumë. Dhe ashtu ndodhi, ata u ndanë, por për 2 vite e humbi shumë peshë dhe e bëri ish burrin e saj të pendohej keq. Për 2 vite ajo humbi 50 kile dhe tani është bërë një yll i vërtetë. Ish burri është penduar, por koha nuk e kthen dot më pas. Tani ajo është një grua kaq e bukur dhe e ka shumë besim tek vetja sa të gjithë duan të dalin me të. Do të habiteni kur të shikoni fotot e saj.